Koha për sportin dashurmi që ku jemi si gjithmonë me Gzim Sinematin, përparim Kabon, Marina Vjollcën dhe Dora Vec. Ed Manushi. Jemi dashurmish për një orë gjysmë sportit jashtëzakonshëm se ka ndodhur gjëra të mrekullueshme që kanë bënë me kombëtarë. Është mbytur pak a shumë një fazë e parë, deri në 12 dhjetor që do jetë shorti. Jemi kualifikuar për Evian, por ka shumë gjëra interesante për të parë gjatë mbrëmjes. Në fakt, pjesën e parë pikërisht do të flasim për përgatitjen e kombëtarës përpara 2000-corëve, atë me të Kosovës dhe me të Gjeorgjisë, por në fakt ndryshe nga herët e tjera, sot trajneri De Biasi duket sikur ka qenë disi nervozuar gjatë konferencës e do ta flasim vetëm pas pak. Pjesa e dytë, siç dihet, do t'i dedikohemi futbollit shqiptar. Kampionati tonë janë zhvilluar ndeshjet e javës së 10. Skënderbeu në krye ndjek Partizani në krye dhe ndjek nga pas Skënderbeu. Ndërkohë që Tirana shënoi edhe fitoren e dytë radhazi. Përpara së gjithave do të prezantojmë sportet e mbrëmjes së sotme me në studio gazetari i mirënjohur Giancarlo Padovan. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Faleminderit. Padovan, para një viti e gjys kur jemi takuar, ishte vetëm tek faleminderit që kemi mbrëma. Po sot si e kemi shipen e Padovan? Adesso, sot, tani, i numeri, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfekt. Kësa i dhe në shive, o këti dhe përparimun? Unë jam, jemi 8. A i dhe bjazit dika anash? Qo si da për këte gjim lazëri, këte jam kurios të di? Io spero che mi veda, però il mister è più bravo di me in albanese. Il mister è me zoti se un per sé perché ci pes. Se se sot pas sot në mëngjes ai kupton pyetjet që i drejtohen. Nuk kapishe subito i kupton në një herë se madje përgjigjet dhe pa përkthim. Padovan dashurmiq në procesu që mos e humni. Me në studio zëdhënëse e shtypi të Federatës Shqiptare të Futbollit Jona Dervishi, mirëmbrëma dhe mirëserdhë. Mirëmbrëma. Kujt e merr vendi Gzim që në federat ketë frymë kaq demokratike, ne mendonim një organizatë pak vetëdritare të mbyllura, jo demokratike dhe kaq të bukur. Tregon që gjërat po ecin në një drejtim interesant aty kur. Kjo puna tek Jona, federata është bukuria që vret. Bukuria që vret. Okej. Okay. Ishte bukur. Jona. Unë nuk di pse e bukuria që vret se edhe jo e bukur edhe bisha. O më le tani. Jona, me gjitha të më falë. Më le të pasi Jona. Ishte si prallë vetë ato. Prallë është bukur. Prallë vetë. Po, si mos taj fjalë. Jo, do vazhdo me Jona sepse kishte diçka. Jona, me të vërtetë si keni kaluar këtë fazë? Ne realisht në proces në përgjithësi e kemi ndarë në dy faza. Periudhën e kualifikimit deri ditën e shortit, pastaj nis një fazë e re që do merremi me skuadrat, me rivalet tonë drejt për drejt me objektivat në European. Realisht ishte një ndërmarrje e madhe, por e parë nga brenda, nga federata, puna jote e përditshme. Ç'a do të thotë kjo për ty personalisht dhe për institucionin? Për mua personalisht dhe për institucionin është, le të themi, një sfidë e arrirë. Por sfida më e madhe është ajo në fakt që na pret për te. Megjithatë mund të themi që kemi bërë një punë të përkryer, jemi në European dhe ndonjëherë të qenit në European është një fakt që flet shumë më shumë se shumë gjëra të tjera. Okay. Ajo që mund të themi. Tani shikojmë. Okej. Okay. Me ne, Kristina Prengaj, fotomodele, mi mbroma dhe mirë se erdhët. Mi mbroma. Tifoze Partizanit. Nuk është më një sekret, Kristina. Po. Si po ecë ky Partizan, duket se ky duket viti juaj. Shpresoj me një fitore. Punë shkëlqyer e presidentit dhe skuadrës. Oke, okay, lumt. Si dhe Olsi Teqa, futbolisti i Tiranës, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Mi mbrëma. Olsi, pse duket Tirana e ka pas problemin jo ke fushë e lojës, po diçka në aspekt psikologjik. Diçka këtu, do të thënë, nuk... A dhe unë jam dakord, si jam dakord, kam përshtypjen që ka qenë një ngërç psikologjik. Këto dy javë kemi bërë shumë mirë dhe 6 pikë janë super. Është Tirana. Edhe inshallah vazhdojmë me këtë. Është në një rikthim Tirana, domethënë do jetë deri në fund. Ajo që presin, kualitetet janë shumë dhaja. Pritshmëria ka qenë shumë e madhe, pavarësisht se ne në këtë fillim sezoni kemi bërë shumë hapa falës. Shpresoj që mos ketë më hapa falës edhe të vazhdojmë me fitoret. Okej. Okay. Do e nisim njëherë me De Biasin, Jona, përpara se ne të ndjekim edhe kronikën. Pse u pa i nervozuar De Biasi gjatë konferencës? U duk sikur ishte vërtet pse po pak sa më i acaruar se zakonisht. Ju duk i nervozuar varet edhe çështja këndvështrimesh. Pak kështu është interpretuar nga shumica e mediave shqiptare, nuk po e quaj në mënyrë subjektive. I nervozuar do të thonë edhe nuk do ishte fjalë dorë, po pati tonë interesante. Nuk është nervozizëm. Fillimisht e presin dy ndeshja që sado që janë miqësore kanë patjetër përgjegjësinë vet, aq më tepër që jemi në start, le të themi, të një procesi shumë më të madh siç është ajo e hyrit në European, kështu që patjetër që do ketë dhe nervozizmin e tij, domethënë, nëse mund ta quajmë nervozizëm,
Megjithatë, më më duk sikur gjithçka shkoi okay, varet se si mund të interpretohet ndonjëherë, edhe ajo gama që merr edhe fillon dhe zgjerohet, thot dikush kështu dhe fallaj, pastaj e vazhdon edhe tërët me radhë. Do të shohim me detaj pastaj kronikën, do të bëjmë edhe analizën. Rim pak me zotin Padovan që sot nis dhe detyrën e re pranë Federatës Shqiptare të Futbollit. Çfarë lloj sfide është kjo për Padovan? Per me è una sfida importantissima, shumë e rëndësishme, è la prima volta che affronto era e parë që unë përballem questo lavoro me një punë të tillë. Me Federatën Shqiptare të Futbollit. Është një federatë e vogël, por e organizuar mirë, me ide të qarta. Unë e bëj në një vend në të cilin unë dua të jetoj, që dua të rri për gjithmonë, sepse më pëlqen Shqipëria, më pëlqen shqiptarët. Kësisoj, unë nuk mund të kërkoj më tepër se sa kaq në lidhje me këtë mundësi. Shpresoj që unë ta shpërblej me angazhim, para zgjithash, duke mësuar gjuhën, sepse sot, në qoftë se duam të jemi ndërkombëtar, nuk duhet të mësojmë vetëm anglishten. Për ata që duan të japin një venatur ndërkombëtariteti, duhet të mësosh edhe shqipen, sepse shqipja është gjuha e madhe nënë, është gjuha e cila transferon ide, kudo ku shqiptarë ndodhen në botë, janë 7 apo 10 milion, 3 milion janë këtu. Dhe kështu unë pres një angazhim që të bëj një angazhim të fuqishëm, po duhet të bëj edhe gjëra, por edhe duhet të studioj në mënyrë që të kuptoj se çfarë kërkon kohet nga unë dhe çfarë mund të bëj unë. Të prezantoj zyrtarisht Gzim Sinemati. Është një emër, është një emër i rënd i futbollit shqiptar dhe i opinionit. Lo so. E di. Lo so, ma so anche. Por di gjithashtu. Uccellino me la te. Sepse ma ka thënë një zog në vesh. Venuto prima a dirmi all'orecchio. Më erdhi dhe më tha që lui conosce anche me, që ai më njeh edhe mua, sepse ai është një analist i madh i futbollit, ai lexon shumë gazeta italiane dhe të huaja shqiptare, lexon gjithçka. Dhe ai ka thënë edhe disa ide për mua, nuk e di nëse jam dakord me të gjitha, po këtu jemi. Duke dëgjuar zotin Padovan, të fliste shqip, më kujtoa një detaj bukur. Para shumë vitesh, kemi unë dhe një shok kemi përkthyer librin e Padovanit, Rof Saki, Posh Saki. Dhe i qëjmë një letër, më zotë Padovani, themi, pa lejen tënde, është bërë kjo. Më vjen shumë mirë, tha, që ka vjedhje bukur, tha, se që Saki flet Shqip. Sot Shqip flet Padovan, Shqip flet Debjazi, dhe më thënë, ka filluar Shqipjat, mësohet një italianë, këtë që është një shenjë, dhe më thënë, që jemi rritur në futbol. Eri tu, quello che mi aveva scritto quella bellissima lettera. E kam akoma librin tënd. Është një gzim tënd për ty në Shqipëri. E un atra xhoj, e un atra. Ishte të dy gzimë, po ai kishte më shumë rit. Okej, prit tani të japim edhe kohë Xhimit për të përkthyer, kam përsyve se doli ideja, po këtu kam nevojë patjetër për profesor Papin, sepse duhet një antropolog, që janë këto frymra dhe këto erëra italiane që na vinë në federatë dhe në futboll, profesor. Në lidhje me gjuhën doja t'i thoja zotit Padovani dhe gjithë italianëve, edhe me Sakin që ishte këtu që... Edhe Sakit, vjet erdhi papa i Vatikanit, si vjet erdhi papa i futbolit, që ju nuk më mësoni një gjutë huaj. Herët, në Italinë tuaj kanë jetuar etruskët, dhe etruskët janë një përzjeri e latinëve me pelazgët që janë të pare tanë. Dhe në etruskisht gjenë shumë fjalë të cilat shpjegohen vetëm me Shqipen. A dhe në muzeumin e etruskishtes, është një sarkofag i shtrirë atje dhe është shkruar edekun, një fjalë që po ta ndash është edekun, e vdekur. I shtrirë, i vdekur, që shpjegohet vetëm nga shqipja. Dhe studimet thelluara të raportit të shqipes së hershme, pra ilirishto pelazgjishtes dhe etruskishtes ekzistojnë shumë. Kështu që këta po kthehen tek të parët e tyre dhe nuk po mësojnë një gjuhë huaj. Io sono contento di essere tornato in. Un jam shumë i gëzuar që jam kthyer në tokën e të parëve të mi, dikush ka thënë që un kam patur pararendës shqiptar dhe un e ndjej veten më shumë shqiptar se sa me komsi të tjera, prandaj kjo ndofta ose ndofta në një jetë të kaluar, ose ndofta pikrisht sepse kam patur këta paraardhës. Kjo ka bërë që më ka sjell këtu dhe që ta dua këtë vend dhe këtë popull. Atëherë mësojeni edhe këtë shprehje zoti Padovani, mirë sa erdhët në shtëpi. Benvenuto, Mr. Erb. Mirë se erdhët në shtëpi. Mr. Erb e shtëpi. Shtëpi e casa. Po. Zoti Padovan, çfarë do thotë në Itali në këto momente futbolli shqiptar?
Beh, il calcio albanese ha avuto una grande risonanza ka patur një con la qualificazione a Euro 2016 Europian të 2016 ka bërë që shumë gazeta të dërgojnë gazetarët e tyre këtu që të intervistojnë Gianni De Viasin. Lajmi është vënë në faqet e para të gazetave sportive italiane, jo vetëm sepse Gianni dhe staffi ti dhe lojtarët e ti kanë bërë një punë të madhe, por edhe sepse Gianni është italian, por edhe sepse ekziston një simpati e madhe dhe një vëmendje e madhe për futbollin shqiptar që është në rritje, me siguri. Të mos harrojmë që Shqipëria ka luajtur ndeshjen e saj të parë miqësore dhe ka fituar 1-0 me Italinë, domethënë me një autogol, por domethënë por ndeshja ka qenë tepër e ekuilibruar me një forcë të madhe mishtarake, pra domethënë ekziston një respekt i madh i calcio albanese. Dhe kini parasysh. Chiaro che anche noi siamo più attenti edhe ne jemi më të vëmendshëm imprese della nazionale ndaj përpjekjeve të kombëtare, por për zatyrën e klubeve, por do të kur bëhet fjalë për një klub si Skënderbeu ta që ta kemë në Europa League është diçka shumë e rëndësishme para së gjithash, sepse edhe kur qëllon të fitojë në ndeshje 3-0. Okej. Tani do shkojmë një herë te kronika e ndeshjes, na paraqet konferencën e De Biasit i cili flet përpara dy ndeshjeve të Kosovës dhe Gjorgjisë, ndryshe ne kemi quajtur ndeshjen me Kosovën si ndeshja e festës. Miqësorët e nëntorit edhe dyja shkuan si pas parashikimeve. Nëse për të parën, ato me Kosovën ishte një ide e qartë që në fillim për të vazhduar festën e nisur në Jerevan me kualifikimi për në finalet e Europianit. Me Gjergjin ishte një ndeshje mbyllur pas refuzimeve të shumta të atyre që ne dëshironim, si Kroacia apo Polonia, ndoshta edhe Islanda. Me fjalë të tjera, ndeshjet e nëntorit mund të konsiderohen si vazhdimi i festës së kualifikimit për një ndeshje. Dhe për tjetrën, si mbyllja e epokës së Qemal Safës, nëse këtë herë seriozisht do ta prishin në janar. Ndërkohë që festa e menduar për të organizuar në Prishtinë, ndoshta nuk do të ketë shijen e dur pa tifozët kuqezi, apo grupimet e tjera të Kosovës që kanë vështirë të pranojnë dy shtete shqiptare si rjedhoi dy kombëtare, pasi përfaqësuesja mbetet një. Perché erano le uniche possibili in questo momento qui, una perché il Kosovo, perché secondo me aveva senso festeggiare insieme anche ai nostri tifosi di Pristina e della parte del Kosovo che vengono spesso alle nostre partite, che sono un gruppo numerosissimo, e questo l'abbiamo fatto nell'ottica di fare una festa anche con loro. Georgia perché era l'unica possibilità a questo punto della stagione, perché altri club che avremmo voluto incontrare hanno altre opzioni, hanno altre possibilità. Ma possiamo sempre fare, solitamente facciamo anche le amichevoli del giovedì tra di noi, facciamo dei micessore friendly match dentro la stessa squadra, possiamo farlo anche contro quelli che ci sono vicini, che ci sono fratelli, che ci sono, chiamateli come volete, è una partita d'allenamento, quindi se volete, se vengono bene, altrimenti io non so mica che, non sapevo di queste ripercussioni strategico-politiche. Edhe pse në pamje të parë këto ndeshje do të tregonin vazhdimsinë e grupit, apo edhe përqasjen e ndonjë elementi të ri, De Biasi vendos pikat mi, duke mos krijuar iluzione për askënd se mund të përfitoj me miqësore tani vendin për në Francë. È una partita particolare, è vero, una partita molto particolare, però quello che mi interessa come messaggio è che noi abbiamo, come ho detto prima, poco tempo, e quindi questo poco tempo dobbiamo sfruttarlo al meglio. Chi ha la possibilità di giocare deve farmi vedere che vale. Allora, ho detto prima che quelli che ci hanno portato qui sono stati 32. Tra quei 32 lì vengono fuori i nomi, credo. Poi se qualcuno esprime in campionato delle cose stratosferiche, che segna tutte le domeniche, quindi è impossibile non vederlo, probabilmente quello lo prenderemo in considerazione. Ma finora non ho visto che chi sfonda le reti tutte le domeniche. Anche perché credo una cosa importante nella vita, che il rispetto per le persone che lavorano, che hanno fatto fatica, che hanno dato tutto loro stessi per raggiungere un obiettivo, credo che deve essere ripagato. Io sono fatto all'antica, forse, capito? Penso ancora ai valori di una volta, quelli che ci ha insegnato i nostri padri. Në një moment delikat të së ardhmes së dy kombëtareve, asaj të Kosovës dhe Shqipërisë, ku në pamje të parë vihet bashkëpunimi apo marrëdhënia vëllazërore, siç e përmend edhe në deklaratën e tij De Biasi për të ilustruar këtë miqësore, marrëdhënia e tij me homologun jo vetëm që nuk duket as vëllazërore, por si rrallë herë nxjerr nga vetja edhe italianin.
Ragazzi, ma non è che andiamo, non è che viviamo insieme, che viviamo nella stessa casa. Ogni, ci siamo visti una volta per parlare di cose particolari, che ne so, 6 mesi fa, 1 mese fa, 1 anno fa, non ricordo. Poi ognuno ha per la sua strada, ognuno ha le sue cose da seguire, non è che siamo sposati. Io lo rispetto, lui rispetta me, niente di particolare, voglio dire. Cioè, se volete andiamo in giro, ci sposiamo, facciamo un'unione gay, non so, dite voi, fate qualcosa. Cazzo. Ndërkohë që mungesa e qetësisë është shfaqur në shumë raste në këtë konferencë. Ndarja e meritave të kualifikimit, edhe pse një çështje e sheshuar, nuk është kapërdir lehtë nga Debiazi, dhe këtë gjë e tregon dukshëm me dozat e tepruara të ironisë deri në fund të konferencës pas 3 vite bashkëpunimi, ku bëri një konstatim më tepër të qëllimshëm se të nevojshëm. Test. How many journalists qua speak Italian? Uno. Quasi tutti. Understand? Understand Italian? Più o meno. Sì? No. Ah, perché così evitavamo il, la traduzione, no? Ma quando la prima conferenza in albanese, mister Guardiola, verso il di... Ma Guardiola allena il Bayern, è più intelligente, se no lo allenavo io. Ndoqim një Debiaz që me të vërtet ndoshta ne etiketuam fillim si nervoz, por më bëri përshtypje Gzim një aludim që nuk duket fare i nivelit Debiazit kur fliste për e konsiderojmë këtë sikur të jetë një martesë homoseksuale. Nuk do duksi nota homofobie duke pas parasysh deta vekë në Itali që ka pasur një konflikt shumë madh kohë fundit për këto aludime. Jo, në këto momente Manush kemi shumë arsye mos merri me fjalitë e Debiazit, sepse kam përshtypjen që po ta marrësh në kontekstin si thoni ju, ai ka fyer një kategori njerëzish, po unë them që krahasimi nuk ishte për ta, krahasimi ishte për të kuptuar pjesa tjetër auditorit. Megjithatë unë them që ai ka të drejtë të ketë shumë arsye të shqetësohet sepse këto nuk janë thjesht miqësore. Nuk janë për të humbur kohë. Disa thonë që është ndeshje vllazërore, pas njëri nuk do të që është kualifikuar për evropian, nuk ka nget të quajë ndeshje vllazërore as me Kosovën, dhe as me Gjorgjin. Tha dhe Jona do të thonë që kjo ndeshje me Gjorgjin është si datë e lira. A kështu po unë e quaj edhe me fat që është Gjorgjia. Është kundërshtar që me të vërtetë të radh nuk ka nivelin ton, por ka karakteristika shumë mira, është futboll që prodhon talente dhe them është luks që përpara se shkosh në evropian, të luash me Gjorgjin. Puna është që ti jesh i përgjegjshëm. Tek libri i Padovanit ka një paragraf që thot Saki që nganjëherë në futboll vlen më shumë mirënjohja sesa vlera teknike. Dhe un jap të drejtë Debiazit kur thot që keni më shumë respekt për lodhjen, për atë që është arritur, sesa të merrim me shumë detaje të tjera. Mos e bezdisim ne Jona Debiazin kur themi shumë festa futbollit, desha miqësore, mos do të ca gjëra më të vërteta tani ai ca rival nga ata me rë të madhe. Nuk është vetëm prej saj, domethënë, po siç edhe ju thash përpara, ai tash po është futur në atë emocionin që do të na ofrojë europiani dhe edhe këto dy miqësore normalisht do të jetë në mënyrë monitorimi nga ana e tij për të parë dhe ecurinë e lojtarëve, të futbollistëve. Sepse mat miqësorës normalisht monitorohen edhe shikohen edhe talentet se si do të vazhdojnë më tej, kush do të konvokohet, kush do të vazhdojë pra edhe për në Europian, kështu që normalisht prandaj gjatë gjithë kohës mund të jetë edhe pak në tension. Ka pak tension. Po shpikurisht për këtë arsye mendoj unë. Është shpjeguar. S'ka absolutisht asnjë arsye tjetër. Profesor, analiza antropologjike po dhe pak psikologjike si u duhet Debiazin në këtë 3 minutë të materialit të Tufa? Para se të marr përsipër të interpretoj qëndrimin dhe thënjet e zotit Debiazi, duhet të nënvizoj diçka që më duket me rëndësi. Gazetarët tanë duhet kuptojnë se çdo të thotë të bësh pjesë në një konferencë shtypi me trajnerin e ekipit kombëtar. Dhe kur shkohet në një konferencë shtypi, duhet të jesh tejti përgatitur. Duhet të kesh një skalet numrin e pyetjeve që do të bësh, pse do t'i bësh këto pyetje dhe ku do të arrish me këto pyetje. Fatkeqësisht na ndodhi jo me trajnerin e ekipit kombëtar, po mund të ndodhi edhe me kryeministrin e vendit, me presidentin e Republikës ose me personalitete tjera ndërkombëtare që gazetarët shkojnë të papërgatitur dhe bëjnë pyetje qesim sistemin e shqiptare, çfarë i vjen përmend. Të kthehemi ke përgjigjet e Debiazit. Në një shikim të shpejtë mund të nënvizoj 3 gjëra të jetë rëndësishme. E para është ajo që sapo tha Zonjusha, Debiazi nuk i shikon ndeshjet miqësore si ndeshje festive, aq më tepër ndeshjen në Kosovë. Ai për kortezi tha që është një çështje vllazërore dhe kjo më duket shumë e rëndësishme sepse shpreh një qëndrim që tejkalon konceptet e tjera lidhur me marrëdhëniet e shqiptarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve të Kosovës. Por përtej kësaj, trajneri i ekipit kombëtar ose komisari, siç thon italianët, do të provojë ekipin.
Dhe këtu kalom ke çështja e dytë. Në çështjen e dytë, ai tha një gjë shumë të rëndësishme, që do të mblidhen 32 lojtarë dhe prej tyre do të përcaktohet pastaj roza ose numri i lojtarëve që do të shkojnë në Evropian. Dikush ka insistuar atje pa argument dhe me një lloj arrogance alogjike që pse nuk mund merren lojtarë të tjerë. Atëherë De Biasi ka përdorur shpotin dhe me humor i tha që po në qofë se do të ketë në njëri që çdo të diel do të shqyë rjeta duke bërë gola, atëherë pa tjetër do të afrojmë edhe atë lojtarë. Çështja e tretë ishte marrëdhënia e tij me Tramezanin. Ne duhet kuptojmë si shqiptarë që marrëdhëniet brenda një ekipi, qoftë ky ekip futbollistik, pra brenda timit, qoftë një ekip shkencor, qoftë një ekip mjekësor, janë marrëdhënie institucionale. Ne shqiptarët nuk i kuptojmë këto gjëra. Ne i tejkalojmë. Pra o je miku im, o je vllai im, o je armiku im. Dhe i tha që unë Tramezanin e takoj kaq herë në këtë njësi kohë. Më duket profesor se këtu ka një keqkuptim, se më duket ai i referoi Bonjakut këtu, jo Tramezanit. Po ju në figurë jepni Tramezanin. Jo, këtë më fal, ta korrigjoj se edhe ma konfirmon Glendin Albani. Po, sepse thoshte, këtë e thoshte për Bonjakun, trajnerin e Kosovës, trajnerin e kombëtares Kosovës. A më fal. Kështu që le të vim te Bonjaku. Pra, pra pyetën ai ul me atë. E kam takuar 4-5 herë dhe kaq. Është për Bonjakun. Ç'lidhje kam un me atë? I tha, un nuk jam i lidhur me atë në një martesë. Dhe kuptohet, martesa midis dy burrave është një martesë midis homoseksualve që s'ka asë gjithë keqë se në gjithë botën për legalizohet. Pra, por a i nuk tregoj homofobi... E thaci me përçmima jetë? Nuk më duka shumë. Për mu po? Jo. Unë un vlerësova një gjithë rëndësishme që tha De Biasi, duhet respektojmë vlerat e qëndrushme që ne i kemi marë si edukat që nga prindri tanë, që nga familia jonë. Pastaj, provokimi që bëri një gazetar që kur do jep një intervist shqip, sepse Guardiola flet gjermanisht, duhet të sqaroj diçka. Guardiola ka ndetur një vit në Shtetet e Bashkuara për të ushtruar në gjermanisht. Dhe, më falë, dhe flet një gjermanishte të varfër. Ndërton disa fjalë, ose fjali mund themi në gjermanisht, por a i ndjetë mirë në spanjisht, në gjuhën e nënës. Dhe shiko, dhe gjithë fundit. Nuk është fare turp, dhe nuk është munges komunikimi, në qoftë se ti di vetëm gjuhën e nënës. Unë do t'ju jap. Nuk është problem, pra, nuk është. Unë do t'ju jap 2-3 kjo se ndoshta. Po pra, 2-3 personale. Mitterrandi është nga presidentët më të shquar të Francës, fliste vetëm frëngjisht. As i gjuhë tuaj. Helmut Kohl ishte kancelari më i problem, fliste vetëm gjermanisht. Tash ti këta i thon trajnerit ton, po ti kur do flasë shqip. Po mirë, mirë, nuk është ai. Mund pak me humor. Nuk është aq e rëndësishme. Edhe ai flasi çik shqip se na çmen. De Biasi kam përshtypjen që dhënë që nuk thuhet tu, do të presioni madh i listës. Dhe kur thot të bëjt që dira, mund të ndryshoj, kam për shtipin që edhe të Biasi kanë qik faj vetë, rrugës ka bërda i ndere dhe buja rira. Tani, rrim një sekundë, se si shakaj kemi... Tani, jemi në altë malë, do shkenë me Evropian dhe nuk ka vënd për qoka. Kemi vequar një fjali që ta shovin dhe ta analizojmë në mënyrë të veçantë në faliona, sepse ndoshta këtu thot një diçka tjetër. Ta ndjekim pak të fjalin e De Biasit, sepse kjo është me të vërtetë. Ricordati che il calcio è uno sport democratico. C'è rivalità ma non battaglia. No, no. No, ti spiego perché. Perché gioca solitamente il più bravo. Non chi paga. Io cush paguan. Absolutisht. Siccome qui non ha mai pagato nessuno per venire. E continuerà a non pagare. Va in campo chi lotta, chi fa parte del gruppo, chi sorride quando va in tribuna o quando va in panchina e non quando fa le facce da morto. Capito? Understand? Chi salta quando viene chiamato dalla Federazione Albanese per fare una partita anche amichevole, fai salti mortali di gioia. Quelli fanno parte della mia squadra, gli altri non fanno parte della mia squadra, neanche se sono fenomeni. Perché noi siamo arrivati qua solo ed esclusivamente con quelle qualità lì, non perché eravamo più bravi degli altri, perché eravamo più squadra degli altri, perché un gruppo di buoni giocatori può diventare un'ottima squadra. Translate, please. Ah, dhe kjo translate, please, amë më dhe kjo. Sot pas kanë qenë nervoz, ka drejt tufa. Jo, ndoshta po shpreh një imazh poliglotist. Jo, qa do të thonde me atë që këtu do vinë vetëm ata që e meritojnë, një ata që paguaj.
Pastaj si Roqa, si s'ka paguar për ta. Ajo ishte dhe proklamoja shumë, dhe me thënë, ishte pikërish kjo pjesë që... Jo, po nga ishtë figu këtë që ka paguar, nga nëzëri. Po ato, nuk e ditë e mërtetë, nuk është se u drejtua një pyetje e tilë, po më doshta një provokim qasi mund të këtë bërë që të arritë deri aty, gjithë se si mua më pëlqeu shumë të mërtetën ajo që tha, që do të vinë ata që e kanë dhe me shpirt vit gjitha, mos të shikojnë fushën në formën e egoizmit, do të qënë altruist, duke punuar si ekip normalisht, sepse është pikërisht ajo që qënë edhe në suksesin e futbolit, duke qënë se e një skuadrë futboli. Pra shko sa nuk është individuale, besoj se këto ka dashur thot. Oke, jemi Padovan do të replikoj Gzimi, po pjesën e dytë në basë reklamës. Presim për gjithë. Kristi. Në që se fitojmë kampionatin, do shkëm direkt në Champions League, Europa League, pasi për në... është një arritje shumë e madhe, na ka munguar për shumë vite. Si tifozë Partizanit, ruaj për pjesën e dytë, po një pyetje kam tani drejt nga këto lojtarë të Kombëtarës, kë shef ti me sy më tëntën, më kritik? Nga lojtarë të Kombëtarës? Që da sotë të që me donë në rinë? Kështë përqenë shumë të lojtarë të Kombëtarës? Gjithë. Ah, kjo është përgjigje, kjo është përgjigje. Mirëshimi, pas pak me njëherë do të qëndrojmë tek sërish tek tema e Kombëtarës e pasaj për ndeshje të kampionatit tonë.